Nimeni në Institutin Akademia Infinit Kosova Bashkimi Islami. Mirë se vjen. Mirë se vjeni. Hajdeni. Mirë se vjen. Mirë se vjen. Mirë se vjen. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi t'ju kemi sot se fillu ditën fillimisht. Gjithashtu kënaqësi edhe për mua. Normalisht dua të them diçka që mediat e luajnë rol të rëndësishëm në informimin e publikut të gjithë vendit për çdo fushë që duhet të merrem. Patjetër, dhe në bashkëpunim pasaj kur ka edhe evente të tilla, edhe mediat janë gjithmonë aty. Ndalemi pak tek event ose trajnimi. Trajnimi një ditor që është arti të folurit në publik, që ka njerëz që e kanë, po ka njerëz që nuk është se e kanë ose emocionohen para turmës. Është edhe një lloj sindrome kjo, fakt që quhet. Dëgjoj, para se të fillojmë, atëherë unë dua të them që njeriu pa emocione, dhe ta quaja një njeri pa ndjenja. Duhet t'i kemë, po duhet t'i dim teknikat se si t'i menagjojmë ato. Po vetë qëllimi Akademisë Infinit Kosova është që të kontribuojmë në përmirësim të mjedisit publik, angazhim qytetar duke realizuar aktivitete të ndryshme për të rinjtë dhe gratë në jetën publike, si dhe demokratizim të shoqërisë. Andaj Akademia mirët me identifikimin, trajtimin dhe promovimin e edukimit profesional përmes metodave bashkohore, si që janë trajnimet, publikimet profesionale, të cilat pastaj ngërthejnë duke ja vlerësuar për tregun dhe nevojat e punës. Janë bërë edhe më parë trajnimet të këtij lloje? Po në fakt... Edhe si ka rezultu me qenë se po vjen edhe po përsëritet sërish? Në fakt Akademia Infinit Kosova shpallë shpeshherë trajnime të ndryshme në bazë të një studimit, më isha me thënë që parashet që është e nevojshme për publikën e gjerë, sidomos për të rinjtë që synojnë një karrierë për ta. Në këtë vit, dhe më thonë, kemi filluar me këtë, me që kjo ju përket target grupeve të ndryshme, sa i përket artit folurit publik, dhe më thonë, kjo ka egzistuar për mire vite me radhë. Dua të them që libri i parë i cili është shkruar ka qenë në papirus të Egjiptit para 4500 vitev. Pastaj oratoria është çmuar lartë në Indin antike, pastaj në Kinë, Afrikë, edhe tek ka ndiku para Evropës, dhe më thënë ka ndiku edhe në Amerikën Veriore dhe Jugore. Dhe këto kanë qenë me mira vite më të hershme që janë munduar të artikulojnë një themin e të folur bukur para publikut, me që të folurit është qëllimi i përhapjes të në ideje para publikut, apo para në individit të caktuar të dikojnë para tyre. Normalisht është një lloj mjeftërie që duhet ta kenë sidomos ato persona që janë në marrëdhënie me publikun, duke filluar qoftë nga media, qoftë nga politikanë, qoftë nga ato që mbajnë fjalime, apo nga trajnues të ndryshëm, apo jo, është e rëndësishme. Sigurisht që po. Normalisht të këta do të quaja që është mëse e nevojshme, paraqitja para publiku, po ndërshta për zyrtarët edhe obligative. Dhe me që nëse e kemi fjallën për ata që e kanë fillet e tyre, atëherë është mëse i domosdoshëm. Mëse i domosdoshëm. Ndëgjoni, trajnimet tek ne kanë filluar së voni, ndërsa në vendet perëndimore trajnimet jo që janë të nevojshme, po janë shumë të domosdoshme dhe kanë ndiku edhe në zhvillimin ekonomik të vendeve të ndryshme. Jemi mirë si Kosovë në këtë aspekt, sa i përket të folurit, bukur, komunikimit me publikun, po nëse, a ka fusha ndoshta që ka ngecje më shumë? Nëse bëjmë një krahasim
më hershëm, ndoshta jemi deri diku. Por prapse prap mund them që kemi nevoj, shumë kemi nevoj, vazhdimisht kemi nevoj. Tani, për pas shkollimit, unë kisha me cekë se më varet krejsisht se të folurit artikulohet edhe në familje, më varësisht se si përdoret. Unë dhe të kisha eliminuar disa terme që përdoren në jargonin e popullit që mos të përdorim në vende publike apo në organizim e vend të ndryshëm, por asesinit televizione. Asesinit televizione. Për shembol, cilat janë ndoshta disa prej gabimeve që i keni parë edhe që kanë bejt në mendje? Unë mendoj që kemi tri që flasin mjaft bukur, mirë po... Nuk e di, ju duket sikur është në trend. Nëse e flasim gjuhën shqipe, atëherë nuk guxojmë të fusim fjalët tuaja brenda saj. Ta zëm në një fjali të caktuar. Unë e shoh me që rrugtimi im ka fillu gati 10 vite në shtetin tonë, edhe për vete kam mësuar shumë gjana të mira, po edhe më kanë ra disa gjana që nuk më kanë pëlqyer. Me gjithse ata i supozojnë se janë në trend. Nëse thonë duan të shkojmë në klab, atëherë fjalla klab është në gjuhën angleze. Pse mos ta përdorim klub, për shembull, ose në një event të caktuar, në një ndjenjë. Në një mbrëmje. Në një mbrëmje, ose në një arkëtim në një event të caktuar, por nuk do të kësha përdor në një klab, sepse nuk është në gjuhën tonë. Nëse flasëm gjuhën angleze, atërë jemi okej. Jemi okej në atë pjesë. Po, ndodhë, në fakt, ndodhë shpesh edhe me këtë modernizimin e kohës, edhe me futën e rreteve sociale, edhe me fjalë që vinë nga rrete sociale, por jo vetëm, këtë drejtë bëhet trend, sepse në njerë i përdorim në përdiqëmëri dhe pasta i përdorim edhe në televizion, ndodhë, bese në dyja vendet, si në Kosovë ashtu, edhe në Shqipëri, edhe pse Shqipëria e ka më tepër me italishten, që i ka disa fjalë që prezentusit, për shembull, futen, i fusin në emisionet e tyre. Gjithsesi, përveç kësa edhe në televizione, po ashtu është e rëndësishme ju më kotë përmenda politikanët, sepse në përbot kanë ekipe të posaçme që meren pikërisht me qëndrimin, me mënyrën si flasin, intonacioni, zëri e gjitha këto. Dëgjoj, në komunikimi, në fakt është qëllësi i çdo marrëdhënie dhe çdo marrëveshje. Mes dy personave apo një grupit caktuar. Teknikat mund t'i mësojmë, por cili është, ajo kryesoria është komunikimi shpirtëror. Nëse ne e kemi dhe paraqesim një komunikim shpirtëror, atëherë është e pamundur nëse nuk arrim qëllimin e një rezultatit caktuar. Po të fillojmë të gjithë që të komunikojmë nga mbrenda, një komunikim të mirë fillt, me çdo person, apo me çdo grup komunikimi, do t'ja dalim. Qëllësi i komunikimit është, qëllësi i rezultatit të një marrëveshje, apo marrëdhënie me çfarë do qoftë, është rezultati i asaj. Patjetër. Për të kthyer edhe një herë tek trajnimi, kush mund të marrë pjesë dhe si mund të bën pjesë e këtij trajnimi? Dëgjoj, ne normalisht shoqëria ka nevojë për jo vetëm për të rinjt, që të rinjt janë fokus kryesor. Mirë po, kemi nevojë sepse i duhet një ky trajnim, i duhet një biznesmeni sepse ka takime të shpeshta dhe varet prej tyre. I duhet politikanëve, i duhet zyrtarëve të ndryshëm, i duhet edhe atyre që janë në fillet të një karjerë të ardhshme. Në më dhënë, ka target grupe të ndryshme, por në mosh, ne kemi disa kriteri që kemi nga moshat 18 vjeqare dheri në moshën 55 vjeqare. Por mund t'ja në shkallojmë. Unë e kam dhe ta vej publike këtë një risi, akoma nuk e kom kontaktuar prindin e ti, sepse ne nuk pranojmë adoleshent. S'paku pa miratimin e prindërve, se nuk është etike. Mirë po,
nuk më ka ndodhë asnjëherë, punoj që disa vite të lajmërohet paraqitet një 12 vjeçar. Edhe sa i kam thonë në përgjigjen time që okay, do të presim të rritësh pak dhe pastaj do të ftojmë, kam menduar se pse jo. Nëse unë i kontaktoj prindrit e ti dhe ata e miratojnë atë, unë do ta pranoja djalosh. Kam krasi. Biles edhe më mirë që në mosh më të hershme me qenë kaq të interesum. Po, si më pozitive. Si më tha, ai jam në angazhimet e shumëta, jam në shkollë të muzikës, më duhet kjo. E prandaj unë mendova dhe thash, nuk i premtova ati gjithsesi, por do ta marr në telefon prindin e tij dhe nëse ata e miratojnë do ta pranoj me kënaqësi. Definitivisht, do të ishte një lajm shumë i mirë për të PBS-ën. Kur do mbahet trajnimi, ka ende hapësirë për njerëz që janë të interesuar dhe ku munden më drejtuar? Po, ne gjithmonë trajnimet i shpallim përmes thirrjeve publike. Dhe e kanë të hapur trajnimin deri në datën 31 janar. Trajnimi do të mbahet me datën 5 shkurt. Ne ju përcjellim emaila konfirmuese pasi ti përzgjedhim ata se bëjmë seleksionimin e tyre. Kemi kriteret edhe në e tonat. Pastaj ju dërgojmë për s'dyt emailat që ju tregojmë vendin sakt, se ne mojmë marrësisht për numrit të përzesve, kemë hapsirat e qendrës e trajnimet tonët, pastaj kemi shpesher koordinime edhe me Ministrinë e Arsimit në salat e tyre, po ka edhe hapsire tjera publike që do t'i mojmë. Janë akoma të hapura, mund të paraqitet kushdo që ka interesim, pastaj në bazë të plotësimit të kriterëve të atyre, ne i përzgjellim dhe i ftojmë të marrin pjesë. Por asnjëherë nuk mund t'i ftojmë të gjithë apo t'i seleksionojmë, por duke shpresuar që edhe në të ardhmen do të shpallim trajnime radhazi, atëherë që mos t'ju metëm bërç edhe të tjerëve. Kjo është më rëndësi. Edhe diçka që është e rëndësishme, po pastaj është të dim se kush do t'i kryesoj, kush do t'jetë ai që do t'jetë në kryet këtyre trajnimeve. Okej, kjo është pyetje që sa herë kam shpallë në trajnim të tillë, ju ka interesuar gjithve, është një ligjiruese nga Tirana, dhe ajo do t'jetë prezente, është Megi Ajtyresa, e cila është një mike shumë e respektueshme dhe një është një profesioniste në këtë fushë. Unë shpresoj që të gjithë ata që do të marrin pjesë do të ndahen të kënaqur. Dhe normalisht nëse ka edhe dikush nga të afërmit e ju, pse jo, pse mos të vinë dhe do të ndajë një eksperiencë. Patyshim, jo vetëm të afërmit, por gjithë ata që janë duke na ndjekur, meqense kemi edhe një dy ditë kohë për gjithë ata që janë të interesuar që më aplikuan dhe pastaj me 5 shkurt do të jetë edhe data kur do mbahet trajnimi. Ne po shpresojmë që gjithçka ka më shku mbar, ashtu siç e keni parë mendu, edhe ka më shpërbli ajo puna e madhe që e keni bërë më tash. Edhe gjithçka shkoj me sukses. Faleminderit shumë që ishit me ne. Faleminderit edhe për ju, jam mirënjohës dhe jeni të mirëseardhur sa herë që keni nevojë për informimin e publikut gjithë. Mirë, ne tani nga kjo bisedë të shkojmë me kuriozitetet e ditës për sot e më pas.